Të nderuar shikues, mirë mbrëma, sonte në edicionin qendror të lajmeve në RTK ndër të tjera, ju ftojmë të ndiqni. Me 71 vota pro, Vjosa Osmani Sadriu zgjidhet presidente në raundin e tretë të votimit. Pala mbrojtëse e krerëve të UÇK-s kërkon materiale të shfryzuara gjatë intervistimit, kundërshton prokuroria në Hagë. Ministrat Krasniqi e Vitia bisedojnë me kryetarët të komunave rreth masave të reja anti-Covid, shumica e komunave kundër mbylljes totale. Festa e Pashkëve, besimtarët katolik festojnë ringjalljen e Jezu Krishtit. Me 71 vota pro, Vjosa Osmani Sadriu është zgjedhur presidente e Republikës së Kosovës në raundin e tretë të votimit. Për mbarvajtjen e seancës, ne do të lidhemi drejt për drejt me kolegen ton Artjana Matoshi. Artjana, mirë mbrëma dhe na thuaj cilat janë zhvillimet në parlament. Mirëmbrëma edhe për juve gëzim dhe gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës, atëherë nga sot ushtria e Kosovës bëhet me komandante supreme Vjosa Osmani Sadriu. E veshur me të kaltra dhe lulën anemon që përfaqëson të viktimat e dhunës seksuale, zonja Osmani bëhet presidentja e 6 e Republikës së Kosovës, ndërka që bëhet gruaja e 2 në vend që e merë këtë post të rëndësishëm me mandat 5 vjeqar. Pra, Vjosa Osmani u betua para deputetve, ku nga 82 që votuan total mori 71 vota, ndërka që në poshti edhe kundër kandidatin e saj simbolik, zotrin Nasuf Beta, i cili në raundin e parë dhe të tretin mori 0 vota, kurse në raundin e dytë mori 4 vota. Ndërko, zonjës Osmani, korum të mjaftueshëm për të zgjedhë presidente e vendit, i siguruan dy deputetët e minoriteteve jo serbe, Adem Hoxha dhe Fadil Gashi, si dhe ish deputetja nga sot e Partisë Demokratike të Kosovës Adelin Grainca, e cila ishte befasia e ditës së sotme, si dhe Albena Reshitaj nga AAK-ja. Atëherë, siç mund edhe ta shihni nga pamjet, këtu në sallën e seancave plenare në kuvendin e Kosovës nuk ka mbetur më askush. Të gjithë e uruan zonjën Osmani për postin e saj, gjithashtu edhe ish bashkëpartiaku i saj, kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku, pas betimit pati një përshëndetje të ngrohtë me zonjën Osmani, të cilës edhe ja uroi postin e ri. Këto janë të fundit pragzim nga kuvendi i Kosovës. Falenderojmë për këto informacione e shikues nderuar, në vazhdim ju ftojmë të ndiqni pjesë nga fjalimi i presidentes Vjosa Osmani Sadriu në kuvendin e Republikës së Kosovës. Është nder i madh për mua që me bekimin tuaj e mbi të gjitha me vullnetin e qytetarëve të Republikës së Kosovës, t'ju drejtohem nga foltoria e këtij kuvendi në cilësinë e presidentes së sapo zgjedhur të vendin tonë, dhe t'ua shpreh mirënjohjen time të thellë dhe për uljen para besimit tuaj që ta drejtoj vendin në 5 vitet e ardhshme. Vullneti juaj, qytetarë të nderuar, i shprehur me 14 shkurt, si dhe vendimi i sotëm i kuvendit për post që më bëjnë nderin më të madh jetësor, më veshin njëkohësisht me shumë përgjegjësi. Dashuria për Kosovën, vendin tonë, dhe për bashkëvendasit tonë ka qenë motivimi më i madh në çdo hap të jetësime politike dhe do të vazhdojnë të jenë udhërrëfyesi im për herë. Sot është dita e Kosovës, është dita juaj, është ditë në të cilën vullneti juaj të dashur qytetar, i shprehur me 14 shkurt, po plotësohet dhe në të cilën institucionet e vendit të dala nga ky vullnet po konstituohen plotësisht. Është dita e Kosovës sepse përfaqësuesi tuaj të zgjedhur, duke respektuar plotësisht vullnetin tuaj, sot jo vetëm se po e përmbyllin dinjitetshëm një kaptin të zgjedhjeve demokratike, por po e vullosin edhe njërin ndër shembujt më të mirë të funksionimit të demokracisë,
duke respektuar në plotni vullnetin e qytetarëve të tyre. Është dita në të cilin ne dëshmojmë edhe një herë, sikurse shumë herë në historinë tonë, se me urti e vendosmëri ne dim t'i përballojmë sfidat dhe t'u japim atyre kuptim. Pas këtij fjalimi në vazhdim të ndjekim profilin e presidentes tashmë të zgjedhur Vjosa Osmani Sadriu. Pasi presidentes Atifete Jahjaga, presidentja e dytë e Kosovës është Vjosa Osmani Sadriu, e zgjedhur sot nga deputetët e legislaturës së 8. Presidentja 39 vjeçare është e lindur në qytetin e Mitrovicës. Shkollimin fillore të mesëm i ka mbaruar në qytetin e lindjes. Fakultetin juridik në Universitetin e Prishtinës, ndërsa studimet master dhe doktoratën me bursë ndërkombëtare, i ka përfunduar në Universitetin e Pittsburghut në SBA. Që nga viti 2006, Vjosa Osmani ka ligjëruar në Fakultetin juridik të Universitetit të Prishtinës, e si profesor vizitor edhe në Universitetin e Pittsburghut. Presidentja e re e shtetit më të ri evropian, qysh si 24 vjeçare, u bë pjesë e presidencës së Kosovës. Gjatë viteve 2006-2010, ka shërbyer si shefe e stafit të presidentit të atëhershëm të Kosovës, Fatmir Sejdiu, dhe këshilltare e lartë për çështje ligjore dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Osmani ka qenë antare e ekipit përfaqësues të Republikës së Kosovës në rastin e paragjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, lidhur me shpalljen e pavarësisë, e cila vulosi pavarësinë e Kosovës si të ligjshme. Pas angazhimit në presidencë në vitin 2010, Vjosa Osmani i u fut garës për deputete dhe ishte deputetja e dytë më e votuar nga radhët e LDK-s, pasish deputetes e ministres tani më të ndjerë Nekibe Kelmendi. Pas zgjedhjeve të 2010-s si pjesë e LDK-s, Vjosa Osmani mori pjesë edhe në tre palë zgjedhje, të cilat e bën përfaqësuese të popullit, edhe në legislaturën e 5, 6 dhe të 7. Në zgjedhjet e vitit 2019, Osmani u nominua për kryeministre nga LDK, por humbi zgjedhjet karshi kundër kandidatit Albin Kurti të vetëvendosjes, ndonse ajo kishte marrë mbi 176.000 vota. Vjosa Osmani ishte dashamirëse e bashkëqeverisjes vetëvendosje LDK. E njëjta, në ditën e zgjedhjes së qeverisë Kurti, arriti siç edhe ishte marrveshja, u zgjodh kryetare e kuvendit të Kosovës, e para grua në këtë pozitë. Pas rrëzimit të qeverisë Kurti në mars të vitit të kaluar, pas një emocioni të iniciuar nga LDK, Vjosa Osmani sërrisht u rreshtua kundër vendimeve të partisë, të cilës i takonte duke mos votuar në të njëjtën linjë me partinë, si në rrëzimin e Kurtit, ashtu edhe për zgjedhjen e Avdulla Hotit të LDK-s, kryeministër. Pas disa muajsh kundërshtimi, Vjosa Osmani, e cila çdo ditë më shumë po afrohej me Albin Kurtin, u shkarkua nga posti i nën kryetares së LDK-s. Pas shkarkimit, Osmani u përpoq të krijoj parti të saj, por kjo nuk ndodhi, e në zgjedhjet e jashtëzakonshme me 14 kandidat për deputet, lista Vjosa garoi në një listë të përbashkët me vetëvendosjen e Albin Kurtit, e cila fitoi mbi 50% të votave të kosovarve. E Vjosa Osmani në zgjedhjet e 14 shkurtit, me numrin 2 në listë, mori 300.756 vota, duke u bërë personi më i votuar prej se organizohen zgjedhje në Kosovën e lirë e të pavarur. Presidentja e re e Kosovës flet gjuhën angleze, turke e serbokroate, ndërsa është e martuar me Pridon Sadriun dhe është nën e dy vajzave binjake, Anda dhe Dua Sadriu. Menjëherë pas zgjedhjes presidente, ambasadori amerikan e Kosovë Philip Kosnet ka uruar Vjosa Osmanin Sadriun që u zgjodh presidente e Kosovës. Ambasadori Kosnet përmes një postimi në Twitter ka shkruar se SBA-t janë të përkushtuara të mbesim partneri afërt i Kosovës. Edhe Bashkimi Evropian e Kosovë përmes një postimi në Twitter ka uruar Osmanin për zgjedhjen si presidente e Kosovës. Bëje pret që të punojnë ngushtë me presidentin Osmani dhe institucionet e sapo konsoliduarat e Kosovës. Kosova tani duhet të filloj me reformat në lidhje me Bashkimin Evropian dhe të angazhohet në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian, thuhet në postim. Gjatë ditës u raportua se Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e ka përjashtuar deputetin Albena Reshitaj nga partia. Përjashtimi Reshitajt vjen si pasojë prezencës së saj gjatë seancës së mbrëmshme të kuvendit të Kosovës për zgjedhjen e presidentit,
pavarësisht përpjekjeve RTK ka arritur të konfirmojë këtë, nuk ka arritur të konfirmojë këtë lajm nga AK-ja. Rëshita i ka thënë se nuk është në dieni për shkarkimin e saj. Sot pjesëmarrëse në seancë ishte edhe deputetja e PDK-s Adelina Grainca. Grainca është shkarkuar nga të gjitha funksionet në PDK pasi sipas partisë ajo tradhtoi votën e elektoratit të PDK-s dhe shiti atë për të votuar Vjosa Osmanin. Avokatet e Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakup Krasniqit kanë vazhduar me ankesa ndaj prokurorisë specializuar në Hagë. Së fundmi, ata kanë kërkuar nga prokuroria dhënien e materialeve që janë shfrytzuar gjatë intervistimit të personave të dyshuar apo dëshmitarve, përfshirë edhe fotografit, hartat e disa vizatimet e tjera. Mbrojtja ka kërkuar që intervistimet t'u japin me audio e video, kurse kundër ka dal prokuroria. Mos dorëzimi materialeve nga prokuroret po vlerësohet se e vështirëson përgatitjen e mbrojtjes për gjykim. Janë dokumente me pak faqe, por me shumë ankesa. Në këtë form, avokatët e krerëve të UÇK-s që po gjykohen në Hagë, po kritikojnë prokurorinë e cila nuk po ua dorëzon një pjesë të materialeve. Avokatët e Thaçit, Veselit, Selimit e Krasniqit kanë kërkuar që prokuroria e specializuar t'ua jap intervistimet që prokurorët i kanë marrë në Hagë nga dëshmitarët apo të dyshuarit. Këtë po e kërkojnë edhe me audio e video, përfshirë fotografit, hartat e vizatimet e tjera, në mënyrë që ta përgadisin mbrojtjen para nisjes e gjykimit. Por të gjitha këto kërkesa, deri më tani kanë hasur në vesh të shurdhër të prokurorisë specializuar. Avokatët në Kosovë thonë se kjo qasje prokurorisë është e papranueshme dhe në kundërshtim me ligjin. Mosbulimi të gjitha provave, gjitha informacionet cilat prokuroria i ka siguruar deri në këtë fazë të procedurës, e dëmton shumë mbrojtjen, sepse mbrojtësit dhe i panderi nuk do të jenë ende që të përgatisin një mbrojtje efektive, sepse gjithmonë prokurori mund të fshih, mund të mos të zbulojnë dhe një provë, cilin do të përdor ma vonë dhe bjen në një situatë pa favorshme mbrojtjen. Avokati Valon Hasani sharon se çështja e zbulimit të materialeve është rregulluar më ndryshe në Kosovë. Procedurat penale që zhvillohen në gjykatat e Republikës Kosovës, cilat qeverisen prej kodit të procedurës penale, në momentin e paraqitjes akt akuzës, në shqyrtimin fillestar, prokuroria ka obligim ligjor që mbrojtjes t'ia paraqesë të gjitha provat. Fatkeqësisht kjo nuk është e rregulluar kështu me rregullat e procedurës dhe provave, për procedurat penale që zhvillohen para dhomave specializuara. Për problemet me nxjerrjen e materialeve, edhe konferencat statusore deri më tani në rastin e Thaçit dhe të tjerëve, kanë kaluar me përplasje ndërmjet avokatëve dhe prokurorisë. Kalojmë në Luginën e Preshevës, Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin vjetor për të drejtat e njeriut tekson diskriminimin e shqiptarëve nga qeveria e Serbisë. Në raport është teksuar çështja e teksteve mësimore në gjuhën shqipe, përdorimi i gjuhës së urrejtjes si raciste nga zyrtarë të lartë dhe papunësia. Departamenti i Shtetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raportin e tij vjetor për vitin 2020 mbi praktikat e të drejtave të njeriut në Serbi ka theksuar edhe diskriminimin ndaj shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Në raport është nënvizuar çështja e teksteve mësimore në gjuhën shqipe, përdorimi i gjuhës së urrejtjes si raciste nga zyrtarë të lartë, papunësia si dhe gjendja me të drejtat e njeriut. Shqiptarët etnik ishin subjekti diskriminimi dhe të papunë në mënyrë disproporcionale, thuhet ndër të tjera në raportin e Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ragmi Mustafa, kryetari i Këshillit Nacional Shqiptar në Serbi, e ka vlerësuar të rëndësishëm raportin e Departamentit të Shtetit Amerikan. Ai shpreson që kjo do të jetë piknisje për përmirësimin e të drejtave të shqiptarëve që po përjetojnë diskriminimin shtetëror serb. Ky raport është një rëndësie të veçantë në ndërkombëtarizimin e çështjeve të shqiptarëve të Luginës së Preshevës dhe shkeljes të drejtave të tyre. Unë po shpresoj se gradualisht me këtë do të fillojmë edhe zgjidhje sistematike sa i përket përmirësimit të gjendjes së vështirë të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, e që janë duke u diskriminuar në mënyrë sistematike nga Republika e Serbisë. Raportin e Departamentit të Shtetit për nivelin e të drejtave të njeriut në Serbi e ka komentuar edhe kryetari i grupit parlamentar të shqiptarëve dhe boshnjakëve në Parlamentin e Serbisë, deputeti Shaib Kamberi. Është vetëm një përsëritje e dokumenteve të shumta të cilat mbështesin ndërkombëtare, vërejtjeve të ndryshme, po ja dërgon në autoriteteve në Serbi një sistemi autoritarist të ndërtuar rreth partisë fuqishme,
që po shkel dhe po cenon të drejtat e individit, të drejtat e pakicave, të drejtat e njerit, pra në një mënyrë autoritare të autoritarizmit të cilin e ka instaluar në sistemin serb. Është shumë e qartë se juha atyre retorika, atyre fyese, raciste, du të ashpërsohet gjithë një më tepër në vazhdim, duke pasur parasysh se fillimin e vitit tjetër pritën të mbahen zgjedhjet parlamentare, por njëkohësisht është edhe në frymën e asaj të presioneve të ndryshme që po i bëhen Serbisë rreth njohjes Kosovës, rreth procesit që e pret për njohjen e Kosovës, prandaj edhe mund të presim një ashpërsim edhe më të madh të gjuhës raciste të zyrtarëve serb kundrejt pakicave, kundrejt të tjerëve, për mohimin e krimit, për mohimin e gjenocidit dhe mohimin e krimeve të luftës në vazhdimsi, një retorike cila po është mbjell në fjalorin zyrtar të qeverisë serbe, të zyrtarëve më të lartë të shtetit serb, pra që po e cenon dhe ashtu situatën e prisht në këtë shtet. Raporti mbi praktikat e të drejtave të njeriut i hartuar nga Departamenti i Shtetit ka një rëndësi dhe çështje të veçantë ndikimi për përmirësimin e nivelit të drejtave të njeriut kudo në shtete që janë të evidentuara si shkeles të tyre. Edhe një raport i Parlamentit Evropian e kritikon qeverisjen e Aleksandr Vučićit në Serbi për një varg shkeljesh demokratike. Aty përmenden aferat kriminale, kërcënimet ndaj gazetarëve, gjuha urrëties në parlament dhe çështja destruktive ndaj Kosovës. E madje me Kosovën thuhet se Hendeku është thelluar edhe më shumë se që ishte më parë. Në raportin e fundit mbi progresin në Serbi, Parlamenti Evropian gjen shumë shkelje të qeverisjes së Aleksandr Vučićit, përfshir aferat e shumta pa epilog gjyqësor, perceptimi i gazetarëve si armiq dhe nuk ka opozit në parlament. Po ashtu, ky raport kritikon Serbin për mosharmonizimin e politikës së jashtme me BE-n, dhe zyrtarë evropian kanë vlerësuar se e ardhmja e Serbisë është evropiane e jo ruse ose kineze. Gjithashtu, problem tjetër mbetet çështja e Kosovës. Serbia është në një udhkryq dhe është momenti i fundit kur duhet të vendos të vazhdoj vërtet në rrugën evropiane apo e autokrasive aziatike. Kthimi i kokës ka përfunduar, tani kemi hyrë në fazën e theksimit të gjërave negative. Është një provë për Vučićin nëse ai do të jetë në gjendje ta zgjidhë atë apo jo, ka deklaruar Gavrilović. Në rrugën e saj evropiane, Serbia duhet të arrinë marrëveshje për normalizim me Kosovën, ndërsa tani shpesh po dëgjohen edhe kërkesat për njohje reciproke. A mund qeveria aktuale të përmbush pritjet e perëndimit për çështjen e Kosovës? Vučić ka shtyr procesin për 9 vjet, i cili tani është më larg zgjidhjes se sa ishte në kohën kur ai filloi atë proces. Ai gjithmonë gjen një mekanizëm për arsyetimet për të mos zgjidhë këtë çështje, tha Grbović. Serbia tashmë ka hyrë në një formë latente e njohjes, sepse ka përmbushur marrëveshjen e Brukselit që shihet si mënyrë për të rregulluar marrëdhëniet midis Serbisë dhe Kosovës, thot Gavrilović, duke shtuar se e ardhmja e Kosovës dhe Serbisë nuk është në duart e Serbisë, por të fuqive të mëdha. Raportet mbi gjendjen e demokracisë në Serbi, edhe pse nuk janë detyruese, konsiderohen si paralajmërime serioze politike për autoritetet serbe. Është mbajtur mesha e Pashkëve në katedralen Shën Nën Tereza në Prishtinë në ndrejtimin e Don Lush Xherxhit nga i Peshkvia e Kosovës. Në ditën e Pashkëve, Don Lush Xherxhi dërgoi mesazhe të urimit për besimtarët katolik. Edhe këtë vit Pashkët kremtohen në kohën kur e gjithë bota po përballet me pandeminë COVID-19. Në meshën që u mbajt në katedralen Shën Nën Tereza në Prishtinë, Don Lush Xherxhi nga i Peshkvia e Kosovës para besimtarëve është shprehur se pavarësisht situatës së krijuar pandemike në gjithë globin, duhet të kemi sigurinë dhe të ngjallim shpresën dhe dashurinë. Ne kërkojmë të zim edhe të pandemijës edhe të ngjarjeve të ndryshme që ndodhin në ne dhe në botë. Ne ta kemi sigurinë e fesë, zadën e shpresës dhe ndezin e dashurisë. Vequrimit për Pashkët, edhe Don Fatmir Koliqi dërgoi lutje për të gjithë të prekurit nga COVID-19. Dhe gjithmonë të mos harrojmë se Krishti është i gjallë, është ai i cili na dhënon jetën vazhdimisht. Dhe jep atë shpirt dhe na thotë se mos keni frikë, i përballni edhe ato që janë më të vështira. E që viti i kaluar me këtë vetë, unë asë provon me shumë çka.
Mbrëmjen e së shtunës në katedralen Nën Tereza në Prishtinë, në drejtimin e i peshkvit të Kosovës, im Zot Dot Gjergjaj, është mbajtur ceremonia e meshës solemne të Pashkëve. Pashkët janë kremtimi më i madh i kalendarit liturgjik i kishës katolike dhe i kishave të tjera të krishtera, të cilat kremtojnë ringjalljen e Jezusit të Nazaretit, ndodhur sipas beslidhjes së re, 3 ditë pas vdekjes së tij në kryq. Besimtarët katolik për festën e Pashkëve i kanë uruar drejtues të institucioneve dhe partive në vendin tonë. Në 24 orët e fundit në Kosovë janë raportuar edhe 9 viktima si pasojë e virusit COVID-19. Gjatë kësaj kohë pozitive me koronavirus kanë rezultuar edhe 680 pacient, ndërsa janë shëruar 465 persona. Gjatë këti harku kohor janë testuar gjithsejt 4086 mosra të marra nga gjurmimi kontakteve të rasteve në terren. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike apelon tek qytetarët që të vazhdojnë kujdesin si mbajtja e maskës, higjiena dhe distanca sociale. Bordi Asociacionit e Komunave të Kosovës sot debatoi lidhur me mbylljen e paralajmëruar nga qeveria e Kosovës në kuadër të parandalimit të përhapjes së pandemisë COVID-19. Në këtë takim, bordi vlerësoi se është shumë e rëndësishme që masat kundër përhapjes së pandemisë të vazhdojnë të zbatohen në mbrojtje të shëndetit të qytetarëve tanë, por vlerëson se nuk i përkrah masat të reja që sillin kufizime më të ashpra. Ky vlerësim vjen për arsye se pavarësisht qëllimeve të mira shëndetësore, kjo mbyllje do të ndikojë tepërend në sektor të caktuar të ekonomisë së vendit tonë. Kryetarët e komunave të Kosovës janë thirrur në takim virtual nga Ministria e Shëndetësisë për t'u informuar rreth masave të reja anti-COVID-19 e që parashihet edhe mbyllja totale për disa ditë. Këto masa që disa komuna nuk po i shohin si të duhura për shkak që rrezikohet ekonomia e shumë bizneseve. Nën kryetari i komunës së Malisheves, Hajdin Berisha, thot se qëndrimi i tij është të respektohen masat të cilat janë në fuqi. Berisha thot se komuna e ka të pamundur të mbështet bizneset në rast të mbylljes. Jo, komuna është e pamundshme me mbështet. Pandemia i ka dëmtu prej fillimit dhe po vazhdon mi dëmtu hala. Edhe komuna e Rahovecit është kundër mbylljes. Mos harojmë se asociacioni komunave ka peshën dhe rolin e vet, dhe ata duhet ta japin fjalën e vet. Kontributin e vetë për komunat dhe duhet konsultohen ma shumë të gjitha komunat edhe çdo vendim për komunat duhet merret vetëm koordinim me kryetarët e komunat respektivisht edhe me asociacionin e komunat. Por ka edhe të tjerë kryetarë të cilët thonë se vendimet e qeverisë duhet të respektohen, e sidomos kur janë vendimet të cilat vinë si shkak i mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve. Po të biznesat ndikon negativisht, është e vërtetë që kanë ndikuar negativisht, por çonsor siguria e qytetarëve ta shëndetit të vinës dhe arrosë prioritet për shumë për njëve shëndetit qytetarëve se sa për shumë po bizneset më të vërtetë kanë humbjet maja kryonë. Vendimi për mbyllje totale pritet të merret nga qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë. Edicionin e vazhdoj me informacionin e fundit, Partia Demokratike Kosovës ka reaguar me njëherë pasi që Vjosa Osmani mori votat e mjaftueshme që të shpalet presidente e vendit. Si pas PDK-s, sonte autoritari Albin Kurti në nështrojt deputetet e ti, presidentin tashme të zgjedhur të vendit dhe çfarë është për këtë qardje edhe një parti opozitare si LDK-ja për të shtrir kontrolin e ti të plot mbi institucionet e Kosovës përfundon reagimi. Oda e afarizmit të Kosovës kërkoi sot që mbyllja vendit të mos ndodh pa ofruar fillimisht mbështetje financiare për ato biznese që do të preken direkt nga masat e reja. Kjo vjen si rjedhoj e gjendjes shumë të vështirë me të cilin po përballet sektori privat si pasojë e pandemisë dhe përkrahjes së mangët që është ofruar deri më tani nga ana e institucioneve, duke rrezikuar kështu jo vetëm humbjen e vendeve të punës, por edhe mirëqenjen dhe operimin e mëtejshëm të operatorëve ekonomik, thuhet në reagimin e odës së afarizmit. Kategoria më rrezikuar nga COVID-19 padyshim janë edhe të moshuarit. Mirë po edhe pse grup moshat mbi 80 vjeç parashihet të vaksinohen në fazën e parë, ata nuk do të kenë mundësi të marrin vaksinën nga kontingjenti i parë që arriti në Kosovë për shkak të numrit të vogël të vaksinave. Kështu tha për RTK-n kryetari i lidhjes së pensionistëve të Kosovës Shaban Kajtazi, sfidë tjetër për të moshuarit po shihet edhe aplikimi online për vaksinim. Letëruj në 10 për vjetë.
ky i moshuar, i cili nuk na tregoi emrin e as ditlindjen, shprehet i zhgënjur me kujdesin shtetror ndaj tyre. Ai thot se vaksinën nuk do ta marr, edhe për shkak që e ka mundur virusin korona. Nuk është interesu në këtë lagje qysh është gjendja e popullatës. Jo, nuk e shamor se e këmë kry virusin. Edhe Ragjep Kasumi thot se nuk do ta marr vaksinën. Po, ne kam disa sëmundje, shoqërua se kam alergji. Tregojnë pak. Për shkak të rrezikshmërisë nga virusi SARS-CoV-2, shumë nga pensionistët janë të interesuar të marrin vaksinën anti-Covid. Megjithatë, numri i vogël i vaksinave që ka mundur të siguroj vendi ynë, po i privon nga kjo e drejt edhe të moshuarit mbi moshën 80 vjeç. Na kemi shkruar me shkrim, edhe kemi lajmëruar nëpërmes mjeteve elektronike, por ata kanë duhet të pritni derisa të kryhet tura me punëtor të shëndetësor. E sfidë tjetër për të moshuarit mbetet edhe regjistrimi online i pensionistëve për t'u vaksinuar. Shumica e grave më kanë thonë që e kena të vështirë me aplikue. Po dikujt i ndihmoj fëmia, ka dikon që i ndihmon, po dikush nuk e ka askenin më ndihmu. Po kam përkrahjen time. Institucionet kompetente shëndetësore në Kosovë në muajin shkurt kanë hartuar planin shtetëror të vaksinimit kundër COVID-19. Në bazë të këtij plani, Komiteti për Vaksinim ka paraparë që procesi të realizohet në tri faza. Një punëtor i ndërtimtarisë ka vdekur pasi ka rënë nga lartësia një objekti ku ishte duke punuar. Ngjarja tragjike ka ndodhur në lagjen Veternik në Prishtinë. Viktima fillimisht ka pësuar lëndime të rënda të cilave nuk ka rritur të përballoj. Rastin e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës. Zyrtarja për informim Flora Ahmeti ka thënë se ngjarja ka ndodhur në orën 10, ndërsa vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vend ngjarje. Katër persona kanë pësuar lëndime trupore në një aksident trafiku në rrugën Prishtinë-Fush-Kosovë, me të cilin janë përfshirë tri automjete. Rrëtorës 18 në rrugën Prishtinë-Fush-Kosovë kanë ndodhur një aksident trafiku në mes të tri automjeteve në levizje. Bazuar në të dhënat fillestare si pasoj aksidentit, janë lënduar katër persona. Personat e lënduar janë dërguar për tretman mjekësor, ndërkohë që njësit i trafikut po merret me rastin, kanë njoftuar policia. Të ndëruar shikues, tani do të lidhemi drejt për drejt me presidencen, ku ushtruesi i detyrës presidentit Glau Konjufsa pritet t'ia dorëzojë detyrën presidentes së re të zgjedhur tashmë, Vjosa Osmani Sadriu. Regjia, sa po t'jemi gati, na tregoni, tani kemi këtë lidhje, duket që kemi probleme teknike, nuk kemi sinjal. Regjia, do të provojmë të lidhemi, sa po ta rregulloni këtë linjë të drejt për drejt, për të rishikuesit tanë. Ne vazhdojmë edicionin me informacionet të tjera. Fermerët e komunës e Rahovecit ende nuk kanë arritur të marrin pjesën e dytë të subvencioneve që Ministria e Bujqësisë u ka premtuar. Ata thonë se tani është koha kur më së shumti u nevojitën, mjetet financiara pasi çdo vonesë për punë shtyn me javë të tëra nxjerrjen e treg të prodhimit. Tani e kemi të linjë të drejt për drejt, të ndëruar shikues, ku do të bëhet pranimi i ceremonisë, pranim dorëzimit të detyrës nga ushtruesi i detyrës Glau Konjufsa tek presidenti i ri Vjosa Osmani Sadriu. Juftojmë ta ndiqni. Juridik që është kushtetuta e Republikës Kosovës e nënkupton presidentin si pozitën më të lartë shtetërore, e cila pozitë duhet ta përfaqësoj në tërsi popullin, por po ashtu duhet ta bashkoj atë, duke njohur nga afër Vjosa Osmani Sadriu, e cila u zgjell presidentën e Republikës Kosovës prej deputetëve sot, nuk kam dyshim që këtë përgjegjësi që PNR do ta kryej me nderin dhe me respektin më të lartë për popullin të cilin ajo e përfaqëson. Presidente, uri me detyra e re,
Unë do t'jem edhe si kryetari Parlamentit të Republikës Kosovës në një bashkëpunim shumë të ngushtë me juve, gjithmonë për të mirën e qytetarëve të Kosovës dhe për mbrojtjen të interesave të shtetit tonë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Vlerësoj dosjen e presidentit me kënaqësi. Faleminderit. Shumë faleminderit. Hajde. Urime. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ndërkohë Ahmet jam vejoni që fillimisht t'ju falenderoj juve për prezencën që disa orë këtu për durimin tuaj dhe raportimin tuaj profesional dhe t'ju falenderoj që edhe sot këtu në këto momente jeni me ne. Faleminderit shumë zoti kryetari i kuvendit, zoti Konjufta, ka qenë deri jashtëzakonshëm të bashkëpunoj për gjatë këtyre viteve. Si që thatë me të drejtë, në çështje të interesit shtetëror, në çështje që kanë të bëjnë me interesat e gjithë qytetarëve tonë pa dallim. Dhe jam e bindur që ky bashkëpunim do të thellohet ndërmjet institucioneve tona, jo vetëm sepse jemi në të njëjtën ndërtesë dhe jemi afër, por mbi të gjitha sepse kemi shumë afër secili prej nesh interesin e qytetarëve tanë dhe është ajo që gjithmonë na ka bashkuar dhe do të na bashkoj edhe deri tani. Ashtu si që thash në adresimin tim në kuvend, dera e këti institucioni do tjetë e hapur për të gjithë, do tjenë presidente të gjithë qytetarëve tanë dhe bashkëpunuese me të gjitha partitë politike, me shoqërinë civile, me mediat dhe të gjithë qytetarët tanë, në mënyrë që të avancojmë Republikën tonë drejt interesave tona të përbashkëta e strategjike. Për gjatë 5 viteve në vijim, jam e bindur që sikur se edhe deri më sot do të përballemi me shumë sfida, e ato do të mund t'i tejkalojmë vetëm kur qëndrojmë bashkë për atyre, por edhe fitoret që të gjithë do t'i festojmë bashkë. Ju falenderoj shumë për punën tuaj të dinjitetshme edhe në krye të kuvendit, edhe sa ishit ushtruas detyre i presidentit, dhe jam shumë e lumtur që këtë bashkëpunim do të vazhdojmë ta kurorëzojmë me punë të mira e të ndershme për vendin tonë. Faleminderit shumë zotit të vërtetë. Urime të mia. Faleminderit zotit. Jemi rikthyer në studiot e lajmeve qendrore, kemi ndjekur kështu ceremoninë e dorëzim pranimit nga ushtruesi i detyrës së presidentit Glau Konjufca tek presidentja sapo zgjedhur Vjosa Osmani Sadriu. Të nderuar shikues, tani ju ftoj ta ndiqni historinë e paralajmëruar më herët për fermerët e komunës së Rahovecit. Shumica e banorëve të komunës së Rahovecit jetesën e kanë bazuar në bujqësi pasi tradicionalisht ky vend ka kultivuar të gjitha kulturat bujqësore. Në këtë kohë ata nxitojnë me punë, me qëllim që prodhimi i tyre të jetë më herët në treg, pasi vetëm ashtu mund të zënë çmimin e volitshëm. Por tani atyre ju duhen mjaft të holla, e shumica e bujqëve të kësaj komune ende nuk i kanë marrë subvencionet. Zoti Dvornjes, vish dom për neve, mune për neve, më shku më apliku për nga për bunka, për kredit, po si për plasur nga kushtet nga buqit ta për kredit, të ronë, kredia për buqit është të ronë, se nga pak kredisë në barë në unë, edhe me kredi isha pështohet të nga domi me modë. Muharrem Hoti është i shqetsuar edhe për temperaturat e ulta që po mbretrojnë këtë fillim pranvere. Mbrojtja e fidanve e rëndon akoma më shumë gjepin e tyre. Temperaturat e ulta shumë shënzime në shkollë, se tash do të me bledhë folimi, mlumi, mbrojt nga ftofti, se shumë kushton folia për me mblu këto fidanë, do speca që kemi qitë në serë, e nga kushton në bëgë mirë shumë. Kur pritet të nxjerrë këtë prodhimin? Po, këtë prodhimin qeshor duhet me dalë në këtë prodhim, punë të mojët qeshor, se jënë pak herë të kemi mjellë, e mëna i mytë që në qeshor duhet me dalë në këtë prodhim. Në institucionet lokale, problemi i subvencioneve nuk mund të merë zgjidhje, por vetëm e kemi ngritur si shqetësim pranë Ministrisë së Bujqësisë, thot drejtori i këtij sektori Berat Duraku. Cila është arsye? Po arsyet nuk po i dimë edhe ne, na si në nivel lokal nuk po kemi çështje direkte te këto pagesat që kanë në dorë Agjencia për Zhvillimin e Bujqësisë, që është kuadrat e Ministrisë së Bujqësisë. Vazhdimisht jemi në kontakt me ata, ata na thonë që janë në proces, janë ndërgjuar thesar, por fermerët tonë akoma nuk kanë realizuar pagesat. Në Rahovec të gjithë bujqit janë fokusuar tek prodhimet në ambjente të mbrojtura,
pasi vetëm kështu ata mund t'i kenë më të sigurta kulturat e mbjella në fillim të pranverës. Të ndëruar shikues, kaq për këtë edicion, miru pafshim.